Kemi në pikën 0, jemi të 2.90%, shikame të dhe një 10% me u diskutu për balancim, si që po quhet, unë kisha me quajtë balancimi postëve, shka për lidhja demokratike, se balancimi pushtetit ekziston, vetë sistemi demokratik dhe parlamentar në Kosovë që e kemi, e imponon balancimin. Do thonë, këtë fuqia e lëvizis vetë vendosje është deputetët që i ka në kuvend, që asesi nuk jenë pushtet absolut. Po, asesi nuk jenë pushtet absolut, qësh po pretendon lidhja demokratike që na po kërkojmë pushtet absolut. Për kundrazi, nëse e shifët edhe për zgjedhja e ministrave, do më thonë, jenë marrë dy prej jashtë lëvizis, vetëm e vetëm për me përqu atë mesajën që nuk po negociojmë një për poste. Do thonë,